Kryetari i BDI-s Ali Ahmeti në studion e opinion të gazetarit Blendi Fevziu tha se opozita në bashkëpunim dhe me disa segmente politike të LSDM-s po bashkëpunojnë me synimin e vetëm eliminimin politik të Bashkimit Demokratik për Integrim. Ka patur takime midis kryetarit të opozitës VMRO DPMNE-s dhe ish kryetarit të LSDM-s Zoran Zaevit. Dhe kanë biseduar, kanë bërë analiza se vendi duhet të shpëtohet nga kjo e keqe, Bashkimi Demokratik për Integrim duhet varroset, po para se të varroset Bashkimi Demokratik për Integrim duhet politikisht të varritet të Ali Ahmeti. Teksa pranon se ndikimi rus është prezent në Maqedoninë e Veriut, Ahmeti ka komentuar dhe deklaratat e kandidatës për presidentet e opozitës, e cila kërcënon me kthim dhe gjykata speciale në kundërshtim me marrëveshjen e arritur. As nuk i druhemi, sepse kjo çështje është mbyllur tash 23 vjet më parë. Ndërsa për raundin e dytë për president, me 8 maj, jep edhe qëndrimin politik të BDI-s. Si duket, duke matur pulsin e të gjithë pjesëtarëve të frontit, ne do i lejmë në lëvizje të lirë. Për rezultatin e 8 majit për zgjedhjet parlamentare, Ahmeti ka këto pritshmëri. Mendoj që fronti për Europë do të jetë fitues absolut. Sa mund t'jeni ju brenda votës shqiptarëve? Mbi 70%.